A do të marrë Ilir Meta drejtimin e LSI-së Përgjigjet Kryemadhi? Kryetaria e LSI-së Monika Kryemadhi ka komentuar zhvillimet e fundit politike. Pyetur për një rikthim të presidentit Ilir Meta në krye të kësaj partie, Kryemadhi tha se janë të hapur për të mikpritur cilindo që do të kontribuojë. Nuk mund të flas për këtë, nuk e kam diskutuar, di të them se LSI mirëpret çdo njeri që do të kthehet dhe do të kontribuojë për të forcuar demokracinë dhe për të rikthyer demokracinë në shoqërinë shqiptare që ka qenë e brishtë vitet e fundit, ka thënë Kryemadhi në një intervistë për mediat.